Mirëmëngjes, miq të dashur. Mirë se keni ardhur edhe sot para ekranit të Ora News. Do të jem së bashku me Shef Titi në hapësirën e recetës suaj. Receta jonë që do të bëhet pas pak receta juaj, do të jetë mirëmëngjes Shef Titi. Është një recetë, një dy receta në një, por buy one get one free. Është një sallatë, një sallatë me penne edhe një spagheti me tuna. Pra salata do t'jetë e ftohtë, ndërkohë që unë kam vënë të dyja tenxheret, mi fik që tutem të dyja, edhe këtë, para se të bëjmë një të pabërë. Këtu të shkojnë penet, ndërsa spagetit, të tenxherja tjetër. Ja dhe spagetit, vetëm dorim 2 minuta, dhe i sa kapaku ma e përmua përdin. Unë të qëndroj këtu dhe i sa të ullet nivelli i makaronat, të zbutë i makaronat. Gjdo qese makarona ka të... Kohën e vetë, kur? Kohën e vetë, ka të shkruar. Okej. Një të përzirë, kemi gëgja me njyra. Okej, nga një lukë krypë, një lukë gjele me krypë, këtë dyhet në gjerë, pra penet për salat dhe spagetit për... Për pjatën kërësore, që është spageti me peshk tonë, apo tuna, nuk e di si mund të përkëtejmë. Atëherë, fillojmë nga puna për të bërë salatën. Neve në duhet të bëjmë një përzirje vaj limoni, vaj limon. Në duhet një lukë vaj. E me qënë se përmende vajnë, sepse është shumë cilësorë dhe shumë i rëndësishëm për realizimin e gatimeve, kur bëhet fjalë për gatimet kripura, sidomos, e kam fjalën për vajnë Altis, një nga produktet e sjella nga kompania Avex, që sigurisht mund të gjeni në të gjitha pikat e shitjes Eco Market, që shpesh nga vinë ndim me produktet që nga nevojitën për realizimin e këture recetave. E kemi shtrydur qitë limoni. Vajnë Altis, një lukë vaj. Edhe pak, nuk ka problem. Krip. Edhe piper. Ndë më njanë. Duk nga duhet pak në formë. Dhe fillëm me domatët. Këtë herë, pas kanë formën këshu, gjatosha. Janë domate, aroma domates që në të. Ka një shijet veçantë për që ti, ndryshën nga domatet e mëdha, dhe japë një shijet tepër ekstra në gatimet që bëjmë pjesë. Ne përpunojmë këtu të këta volina, ndërkohë që makaronat pozien nga nga tjetër, shtu që edhe koha do tjetë shme mëna gjushme. Një sy këte i rudina. Dhe i largon pak a pak. Okej. Ndërkohë më kam dhe një vez të zirë, fort ama. Të vezë e kam edhe pa krip, dhe e kam fëtorë mbas 6 minutës, 7 minutës, e kam fëtorë në ujtë të fëtotë, dhe është qëruar për mregulli. Do nga duhet për salatën. Do duhet për salatën. Kemë përpunduar me tomatet. Presë dhe vezën në 4 pjesë. Ajo edhe mund të shpërbëhet, është normale. Më gjithë se tja ke dalë mjaftë mirë, dheri tani. Të nga me sëmë të këtë. Mhm.
Ok, shohim të shtim makaronat, që si janë. Në rëshkuar, spageti do të bënë më shpejt. Do ulim pak të rëdhinë. Punoj me zjarin që makaronat jenë ashtu si që ne i dëshirojmë, pak al dente. Janë dy recetat cilat shkojnë me njëra tjetën dhe mund të realizohen në një kohë të shkurtër, duke menaxhuar për të dyja këto receta kohën. Okej, shoh që edhe spageti ka nevojë për ndoshta 2-3 minuta. Benet ka nevojë ndoshta edhe për 4-5 minuta. Kështu që vetëm do t'i rrim në kokë për të... Mund të bëjë një lëvizje me të nxeret, kaloj këto këtu. I kemi spostuar sepse me sa shoh kemi punë me atë tiganin e madh. Më duhet që të pik farat e pishës. Pra kam rreth 30 gram fara pishë. Pa vaj. Kemi këtë dhe herë tjetër që... Farët e pishës lëshojnë një aromë shumë këndshme. Kanë vlera shumë të fortë arshqyese, sidomos për sistemi nervor. Janë shumë të rekomandueshme jo vetëm për shijen, por si që thash pak më pare dhe për vlerat, është pak e vështirë për t'i gjetur ato, por duke qenë se tregu shqiptar është furnizuar tani me madhra të importuara, sigurisht që keni mundësinë, t'i gjeni me lehtësi ato dhe t'i përdorni në receta tuaja që mund të vinë edhe pak ndryshe nga rrjetet e tjera. Si që shojmë, ato i kemi kaluar në tigan, pa hedhur vaj. Kjo është një pjesë e këti procesi, do ta kuptojmë pas pak përse. Ato lëshojmë vaj. Ato lëshojmë vetë vaj. Okej, në regull. Në piqen me ndyrën që në fara pishës, që fa? I kryon vetë, pa. Në është një produkt dhe gjashishëm. Êshtë lënda e parë për përë atë salcën e pesës, që ne kemi bërë dikur. A salca e shile, po. Në bërziljok, salcë bërziljoku. Kanë kryuar edhe vajnë, atë i ndyrën e letë, që i ka veshër, po. Duke si kur kanë djerësi, letë theme. Duam pak kohë që ato të quen pas pak si të pjekura. Filluam të zverdhët e shi. Kjo është edhe njyra që duhet marrin. Një njyra kafe, e let. Kafe në të verdhë. Okej. Shohim si përshkojmë edhe me makaronat pene. E fikim atë sytë të sobës. Tere, duhet të kukulloj makaronat. Ndërko, presim në kastravecin. Që gjithashtu do të na duhet për salatën. Veshja me ngjyra gjithmonë e bën më të këndshme një salat. Të pak të në momentin e parë është syri që e shion atë dhe do të na duhet që
ta përcjellim edhe në këtë sallatë që do të realizohet pas pak me makaronat që i kemi tashmë të përfunduara për këtë proces të punës. Jo, makaronat e kësaj recete, pra të sallatë që nga koma në vezirë. Aha. Okej. Okay. Po punojmë me dy makarona sot, kështu që... Kemi makaronat për sallatë, kemi makaronat për pjatën kryesore. Mm-hmm. Ndërkohë, më duhet lëngu i limonit edhe... tuna. Një pjatë vetëm. Shuar një aromë të letë, shumë të këndshme, para të pishës. Gërqa të këndshme. Kemi gjysme limonit, që dhe shkoj në... Direkt në tigan. Në tigan? Në tiganin e nëzët. Kemi peshkën ton. Piper dhe piperin. Edhe krip. Gjithësi le mafër dhe makaronat që janë të kulluara tashme. Vaj ullijit lutem. Një nuk vaj ullijit. Po mendoja kur do të vinte radha. Fjallë kryesore bëroj për para salatës. Pse? Bëroj për arsye se spagetit zhjenë më shpejt. Ju nevojitet më pako dhe kështu kemi punuar me shpejtësi e kemi përfunduar gjysmën e punës. Po thuaj se? Një trazim, një kaudisje të letë të spagetit dhe masës që kemi krijuar me limon, vaj ulliri dhe peshkun tonë. Më duhet dhe pak vaj. Atere, mund të edhësht dhe farët e pishës. Me një kujdes të ma, sepse ato, si shtam pak më parë, e vështirë për t'i gjetur edhe e vështirë për t'i blerë. Shtoj dhe një karushte me lëngë nga makaronat. Pra, makarona me tuna dhe me limon, është emri i kësa recetet. Dhe me fara pishë. Po, së mund t'i përdorim... Mund t'i përmëndim të gjitha lojët e ingredientëve që edhim, po emri i kësa recete është spagetit me tuna dhe limon. Okej, shohim që përshkojmë drejt përfundimin mos gaboj? Kjo mbaroj. Okej. Hidhemi tek tenxhera tjetër. Perfekt. Shumë mirë. Duhet dhe t'i ftoh
para arsye se sallata është me makaronat të ftohta. Një rikthyer me makaronat të ftohta. Makaronat, të cilat tashmë janë të ftohta, gulluara dhe direkt ke domatet. Edhim dhe marinimin e limonit me vajin e ullirit. Vedem një lukë për servisin në pjatë dhe dy pjatë atë lutem. Njëra të tjetë kjo, dhe tjetë dhe tjetë kjo. Të vendosu të para. Një aromë shumë e këndshme e këti peshku tonë, kombinuar me domatet, gjithashtu kastravecin, vajin dhe limonin. Dhe tani? Okej, më duhet një lukë për servis. Lutem, faleminderit. Lukë e shërbimit. Atere, ja, edhe pjata me salat. Në dekurojmë pak bukur. Duhet e dekurimi. Dhe pjatën për... Për spagetin. Spageti. Në qikë majdanos të lunën. Dhe që shije ambitort. Majdanozi për shije aromë dhe njërë. E kemi shtuar edhe të salata. Dhe u do kaloj dhe krip dhe pak krip. Atere dhe pjata tona, salat, pene dhe tuna. Dhe spageti. Dhe spageti me tuna. E një kosh më të shkurtër. Që avisat... Më t'i gatua një kosh jështë. Për 15 minuta. Falenderoj Shef Titi, falenderoj dhe ju që në ndoqët. Po piru në me lukur, ku e ke? Duke më premtu se të dyja, të shohim. Si torti? Do të ja kush është në dijet të provoj salatën. Dhe kalim dhe të makaronat. Dhe me tuna dhe limon. Se fjallë, unë s'kam për vete. Po ju, këtë në fjallë. Duhet të aprovoni që të nga thoni pas taj. Për këndëm të. Në pashtim në orën 8:30.